Faktet e doçit tatimor të korrupsionit Dritan Boçi kanë lidhje me dosjen e tij penale si prangosur e dënuar për vjedhje në vitin 2012 dhe pasardhjes së PS-s në pushtet. U punsua në tatime me një karton diplom juridiku që nuk e dorëzon as në zyrën e burimeve njerëzore. Prapa denoncimeve të shumta që kanë bërë bizneset ndaj tij për zhvatje, qëndrojnë apartamente, toka, makina, shtëpi bregdetare, verore e dimërore dhe tre biznese që i kanë aktivitet, por nuk paguan as 100 darkë në tatime, ku është vetë kryekontrollor. Sot po publikojmë një fakt penal lidhur me një katë shtesë të palikshme, që shefi i kontrollit tatimor Dritan Boçi ka bërë tek një pallat në adresën rruga Petronini Luarasi, njësia numër 2 tek tregu elektrik Tiranë, tek supermarket Shpar. Këtë shtesë kati me sipërfaqe 310 m2. Ai e ka bërë mbi apartamentin po me sipërfaqe 310 m2, bler në vlerën 300.000 euro, vetëm 2 vite pasi u gradua shefi i kontrollit tatimor, duke deklaruar si të bler me kursime nga paga. Nuk e dim sa milion lekë ka kushtuar shtesa e katit mbi apartamentin, por dim se ajo është ndërtuar pa leje dhe ekziston në dosjet e IKMT-s së Shqipërisë e të IMT-s Tiranë për ta prishur. Po kështu, dim faktin se ndaj Dritan Boçit, Inspektoriati i Mbrojtjes së Territorit ka dorëzuar kallëzim penal numër 5058 fraksion K të protokollit, datë 29 qershor 2020, në Prokurorinë e Tiranës, me akuzën zaptim mjedisesh të përbashkëta dhe ndërtim të palishëm, sipas lejnit 199A të Kodit Penal. Ndërsa procedimi policor numër 154 fraksion 3, datë 20 qershor 2020, bërë në Drejtorinë e Policisë Tiranë, u zhduk nga drejtori Rebani Jaupi me urdhër të ministrit Sander Leshaj, i cili rezulton bashkëfshatar dhe i afër me Dritan Boçin në zonën Selit Mërkurth të Mirditës. Kujtojmë se po për shkak të këtyre lidhjeve, IMT e Bashkisë Tiranë me urdhër të Erion Veliajt të rrogjë procedimin penal ndaj Dritan Boçit dhe i fshiu gjobën 5 milion lekë të reja, dhënë me akuzën, ndërtim pa leje dhe uzurpime e dëmtim mjedisesh të përbashkëta. Çudi është se prej një viti e gjysmë, Prokuroria e Tiranës nuk po vepron ndaj dërtuesit të palishëm Dritan Boçi me detyrë shef kontrolli tatimor, pa çka se ka dosjen e plotë depozituar nga inspektor Inspektorati i Mbrojtjes së Territorit, por ndaj Dritan Boçit të tatimeve, s'pak duhet fillojë hetimin për krim ekonomik nëpërmjet abuzimit me detyrën, ndërtim të palishëm e kliçka të tjera penale para marrjes së kësaj detyre. Sipas provës konkrete që publikojmë, duhet hetuar burimi financiar i blerjes apartamenti 310 m2 me vlerë 300.000 euro, 2 vite pas gradimit shef tatimor, dhe fondet për shtesën e katit po kaq m2 mbi tarracën e pallatit që është tavani i apartamentit të tij, kur në 7 vite punë, ky xhambas ka patur pagë mujore 68 deri në 78.000 lekë. 68 deri në 78.000 lekë. Përveç kësaj prove, spakut po i kujtojmë se Dritan Boçi është bërë tmerri i bizneseve në Tiranë, të cilëve u zhvat gjoba tamam si kriminalët, përse jo me maske e kobure natën, por në mes të ditës, me presione sekuestrimi mallrash, gjoba të larta e bllokim aktiviteti. Në vijim do publikojmë fakte për të vërtetën e kartonit diplom juridiku, për fshehjen e dosjes penale duke u punësuar në tatime, për jetën e luksit, për bizneset ilegale dhe dëshmi biznesmenësh që tregojnë se Boçi ka rrjepur miliona lekë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.